Le të përpiqemi të kuptojmë diçka më tepër për këto që duken taktika politikëve të njërës pala, apo tjetrës do të bisedojmë me analistin politik Ergjys Mërtiri. Mirëmbrëma Ergjys, çfarë ka sipas teje mbas këtij debati, përse Partia Demokratike u toroq nga mbështetja që kishte dhënë për një numër kandidatësh? Po, Partia Demokratike nuk lë rast pa reflektuar krizën ku ndodhet, dhe në këtë rast duket sikur Partia Demokratike nuk është se ka ndonjë problem të madh se kush do jetë avokati i popullit nesër, sepse as pozicioni nuk luan ndonjë rol të rëndësishëm, por as vetë Partia Demokratike nuk e qartë, sepse vetë ata emra ajo vetë i ka propozuar dhe tashmë tërhiqet nga emra që ka propozuar vetë. Kështu që kjo nuk bën sens dhe ta akuzosh palën tjetër se po zgjedh dikë nga ata çfarë ti ke propozuar. Ajo çfarë unë mendoj se ekziston në kampin e Partisë Demokratike është fakti që ajo kërkon të mos ose të mbaj me gajret themi ata emra që ka propozuar vetë, duke u friksuar nga mërzitja e tyre dhe kundërvënia e tyre ndaj Partisë Demokratike. Unë kështu e lexoj dhe nuk shoh asnjë arsye tjetër për gjithë të betejë të stuhinë gotë që bën në rastin e radhës Partia Demokratike. Dhe qëndrojmë te Partia Demokratike. Ka zhvilluar në 4 javë 4 foltore përpara selisë së kryeministrisë. Çfarë ndikimi apo rezultati po sjellin në aksionin e përgjithshëm opozitar këto foltore? Përveç faktit që Partia Demokratike me këtë ekspozon pafuqinë e vet për të bërë protesta dhe pafuqinë e vet për të shfaqur mbështetje mbar popullore siç ajo pretendon se e ka, asgjë tjetër pozitive nuk është për kampin opozitar. Këto janë thjesht mekanizma për të gënjur militantët, të cilët presin nga opozita aksion opozitar të fortë dhe protesta të mëdha, dhe në mungesë të mundësisë për të realizuar protesta të mëdha, Berisha kërkon t'i kënaqë të tillët me lugë të vogla, bosh, të cilat nuk prodhojnë realisht aksionin opozitar, por thjesht mbajnë të ingranuar një pjesë militantësh dhe nga ana tjetër pengon zërat kritik të cilët shtyn përpara një proces racionalizimi që duhet kalojë Partia Demokratike për të bërë llogaritë e gjendjes ku ndodhet. Pyetja e fundit Ergjys, ka 2 qëndrime së fundi ndërkombëtare, të themi në rrafshin ndërkombëtar për Shqipërinë. Nga njëra anë është qëndrimi zyrtar i përsëritur i eksponentëve të Bashkimit Evropian se Shqipëria po bën përparim me shpejtësi drejt antarësimit. Nga ana tjetër është një numër rezolutash të forcave të djathta të Partisë Demokratike, sigurisht të mbështetura apo të nxitura nga Partia Demokratike në Tiranë. Si i shpjegohen ose si qëndrojnë këto 2 zhvillime që në Shqipëri mbrin gjithsesi nga ai që quhet faktori ndërkombëtar? Po rezolutat kryesisht janë themi aksione ose akte të cilat janë lobuar midis partive djatha, midis partnerësh, të cilët janë marrë pjesë në organizata përbashkëta. Ato nuk përcaktojnë politikat shtetërore të vendeve ku këto parti ushtrojnë aktivitetin. Kështu që nga ky kuptim sigurisht që ka një lloj lehtësie në miratimin e këtyre rezolutave, por këto nuk kanë fuqinë që të shndrohen në politika të shteteve, aq më tepër të BE-s apo të faktorit ndërkombëtar në tërësi. Kështu që to thjesht përdoren për politikën e vogël të vendeve pjesëmarrëse në këto organizata, por nuk ndryshon asgjë në puzzle-in e përgjithshëm të faktorit ndërkombëtar. Faleminderit Ergjys Mërtiri, analist politik, ishte në lidhje të drejtë për drejtë, ne do të ecim tej.